Michael Pollak, avokati politikani serb Nikola Sandulovic është ndaluar nga policia e Serbisë dhe aktualisht po merret në pyetje, kështu bëri të ditur vetë Sandulovic, i cili kërkoi reagimin ndërkombëtar urgjent. Avokati im nga Londra sapo është ndaluar nga pjesëtarët e policisë së Vučić që po e marrin në pyetje. A do të bëj më në fund komunitetin ndërkombëtar diçka për regjimin diktatorial në Serbi, ka shkruar ai në rrjetet sociale. Pas kësaj ka reaguar më njëherë deputetja britanike Alicia Kearns, e cila u shpreh shqetësuar dhe bëri të ditur se ka njoftuar më njëherë ministrin e punëve të jashtme të Britanisë. Kjo është thellësisht shqetësuese, kanë folur me ministrin e jashtme dhe ata janë në dieni. Ajo politikani opozitar serb Nikola Sandulovic javë më parë ishte arrestuar dhe torturuar nga BIA serbe për shkak se kishte vizituar prekazin e kishte bërë homazhe tek varri Blerina Jashtë. Sharit, po ashtu nga bia ishte ndaluar dhe vajza e tij për të njëjtën arsye, edhe avokati i tij serb ishte marrë në pyetje për shkak të vizitës së tij në prekaz. Në reagimin e tij, avokati i Sandulovic Çedomir Stojković shkruan se fillimisht në kufi e kanë mbajtur atë avokatin nga Serbia, ndërsa më pas po mbajnë avokatin nga Londra në një përpjekje të dëshpëruar për të penguar cilin do nga jashtë Serbisë që të ndihmojë në realizimin e të drejtave të njerëzit dhe luftën për demokraci, ka shkruar ai.